Esto, Enzi, Android. Thank you. Vale. Ok. Ok, ishte seansa për se për këtë konfirmim të mandatit, zotit Pietri, urzuan pretendimet tuaj, patëm shtu sa përfaqësuesi ligjor i zotit Pietri. Realisht, pse urzuan pretendimet? Atëherë, nuk u rrëzuan, këto nuk ishin pretendimet e Partisë Demokratike, këto ishin pretendimet e kryetares në detyrë të bashkisë zonjës Valtana Ademi. Nuk u rrëzuan pretendimet, gjykata vendosi kthimin e padis dhe akteve, duke gjykuar që ky ishte vendimi i sakt për këtë rast. Sigurisht ky rast dhe rastet e tjera të ngjashme ngren probleme të rëndësishme procedurale. Bëhet fjalë për një praktikë krejtësisht të pa zhvilluar më përpara. Gjykatat po japin vendime për gjëra të cilat nuk janë diskutuar ndonjëherë dhe vetë mekanizmi ndërhyrjes në proceset në fjalë që është bërë nga zonja Ademi është një risi në procedurën e gjykimit në Shqipëri. Gjithsesi, ne nuk heqim asnjë presje pretendimeve tona për sa i përket parregullsive të fitimit të gjithë mandateve, duke përfshirë edhe mandatin e sapo vërtetuar nga gjykata e Shkodrës. Nga ana tjetër edhe vetë gjykata, edhe siç do të njiheni besoj, sigurisht këto probleme midis të tjerave paraqesin dhe problemin e mungesës gjykatës shfrytëruese, e cila do të mund të kishte zgjidhur gjithë çështjen, por gjykoj që nga pikpamja ligjore dhe kushtetuese pretendimet e zonjës Ademi ishin të drejta dhe mendojmë që ka akoma mjete juridike në dispozicion të cilat do të përdoren nga zonja Ademi, si çdo qytetar, ne do të përdorim institucionet e gjyqësorit në vendin tonë për të rivendosur të drejtat që mendojmë që na janë shkelur. Sa shanse ka me gjithë të situatë krijuar që të ndryshoj diçka, sepse praktikisht në gjysmën e gushtit i vje edhe ligjërisht që të largohen nga zyra kryebashkiake në detyrë dhe të marrin detyrën të zgjedhurit të ri, me qënë se gjykata kushtetuese do afate? Sigurisht proceset juridike vazhdojnë për te dëshirave të një apo disa individve dhe për te pretendimeve të palve. Se cila palë është e detyruar të zbatojë ligjin dhe vendime gjyqësore. Por nga ana tjetër, gjykojmë që zgjidhja përfundimtare e gjithë pretendimeve për këto votime të datës 30 qershor do i jepet nga gjykata kushtetuese, e cila mendoj që do krijohet shumë shpejt dhe shqiptarët do kuptojnë të gjithë me radhë, si fituesit dhe humbësit, edhe fituesit kanë të drejtë të kuptojnë nëse kanë fituar një mandat sipas kushtetutës apo jo. Gjykoj që koha nuk është problemi që du t'i shqetësoj si kryetarët e bashkive të zgjedhur dhe ato që janë në detyrë, por du t'i shqetësoj rregullësia e veprimtarisë tyre dhe mbi të gjitha qytetarët mos preken interesat e qytetarëve. Faleminderit.